Pas fluksit për të hyrë në Shqipëri në prakt festave të fund vitit, qof Krishtlindjeve dhe vitit të ri, tashmë paraqitet një tjetër tablo, ajo e daljeve nga territori shqiptar për t'ju drejtuar vëndeve ku ata jetojnë dhe punojnë. Në dispozicion janë katër sportele në dalje dhe dy në hyrje, në mënyrë që të shmanget rradha e gjatë, sipas drejtuesve të policisë kufitare dhe migracionit të Shkodrës. Në këtë pikë kalimi, gjatë këtyre ditëve po punohet me shërbime të përforcuara për të shmangur pritjet e gjata, por sipas dhënave zyrtare, para vitit të kanë hyrë në Shqipëri përmes pikës kufitare të Muriqanit 21451 shtetas të huaj me 7131 mjetë, dërsa shtetas shqiptar 16300 me 5192 mjetë, tregon se ka pasur një fluks të hyrje daljeve. Nga data një janare në vijim, kanë ndal nga pika kufitare e Muriqanit 8270 shtetas të huaj me 2368 automjetë, dërsa shtetas shqiptar ka ndal 4887 me 1475 automjete. Në total, ka ndal për këtë periudh 13157 shtetas me 3823 mjete. Sigurisht në ditët në vijim, pritet të rritet edhe numri i turistëve apo emigrantëve që u drejtojnë vendeve ku ata jetojnë e punojnë, pasi numri i atyre që zgjodhen festojnë festat e fundvitit në Shqipëri ishte tepër i lartë dhe pritet që të ketë sërish probleme sa i takon daleve nga Shqipëria.